Gjethet e mushmollave, përfitimet dhe si të përgatisim një qaj që ullë sheqeri në gjak. Në njohim dhe vlerësojmë veçanërisht frutet e pemës së mushmollave, por pak njerëz e din që edhe gjethet e saj janë të pasura me vlera ushqyese. Me to mund të përgatisim një qaj të dobishëm që ndimon ullje në sheqerit në gjak pema e zakonsh me mushmollave rritet edhe në vendin tonë. Frutat e saj vlerësojnë shumë dhe janë një burim i vitaminave të rëndësishme si vitamina A, vitamina B dhe kriprat minerale, por gjithashtu ato kanë edhe veti anti-inflamatore, si do qoftë. Sot nuk do të përqëndrojmi të këfrutat, por të gjethet e kësaj peme, të cilat, shpesh në mleftsohen dhe hidhen. Në fakt, ato janë një latë që i vërtet natyror me veti anti-oksiduese, anti-inflamatore dhe gjitha me veti hipoglicemi mike. Gjethet kanë disa vetë të njashme me ato karakteristika të frutave, ulin sheqerin në gjak. Konsumoni gjethet e mushmollës në formën e çajit dhe është mjafti i dobishëm në rastin e diabetit ose pre-diabetit. Në fakt, a i është në gjendje të ul nivelin e sheqerit në gjak si dhe në rastin e diabetit ashtu edhe rezistencës nda insulinës, gjendje që shpesh konsiderohet pre-diabet. Antioksidues Fal përmbajtjes në flavonoide dhe karotenoide, këto gjethe janë të pasura me antioksidant, do me thënë, ato kunder veprojnë me veprimin e radikaleve të lira për gjeshë se përplakje në qelizave tona. Antiinflamator Veprojnë si antiinflamator natyror dhe për këtar së janë, në gjendje të ulin inflamacionin brenda trupit ton. Ndimojnë sistemin imunitar. Në mesin e vetive të këtyre gjetheve, egziston edhe aftësia për të ndimuar mbrojtjene trupit ton të funksionoj më mirë. Parandalojnë së mundjet dhe gjeneruese duke qenë se këto gjethe përmbajnë ka e Flavonoide të afta për të luftuar kundër inflamacionit madje dhe në tru. Ato mund të përdore në të ardhme si lach për së mundje degeneruese si që është Alzheimer diuretik. Konsumimi i qaj të gjetheve të mushmolave nëzit diurezen dhe është një ndim konkrete për veshkat si dhe në parandalimin e gurve, ashtu edhe për infekcionet, tretës dhe ngopës. Gjethet e mushmolave favorizojnë tretjen, letësojnë gjdo siklet në stomak dhe kontribojnë në rritjen e ndjenjës ngopjes, si ti përdorim gjethet e hideve. Gjethet e hideve apo të mushmollave janë të gjata dhe me një ngjyrë të gjelbër të errët. Nëse keni një pemë mushmollash në dispozicion, mund t'i mlidhni gjethet në fund të pranverës ose fillim të verës. Pastaj duhet të thajë në diell dhe më pas të coptohen të duke i ruajtur ato në një kavanoz qelçi të mbyllur në një vend të freskët dhe të thatë. Më pas mund të përdorni çdo herë që keni nevojë për një çaj bimor pas ngrënies që është tretës. Jaft ul sheqeri në gjak dhe ka një efekt antioksidues dhe antiinflamator. Ekstrakti i gjethave të mushmollave përdoret gjithashtu në disa kremra që kundërveprojnë me inflamacionin e lëkurës. Çaji i të mushmollave për të shijuar përfitimet e gjethave të mushmollave është e mundur të përgatitet një çaj shumë i thjeshtë, një lugë gjelle të mushmullave të thata dhe të coptuara. Vloni ujin, Hiqeni nga nxehtësia dhe shtoni gjethet duke i lënë për rreth 10 minuta. Pastaj konsumojeni pas vakteve kryesore. Natyrisht çaji bimor mund të shijohet ashtu si çështë, pa shtuar sheqer apo dhe ëmëlsues, pasi në të kundërt efekti më i rëndësishëm i pirjes, ai hipoglikemik, do të humbas. Duke patur parasysh efektin në sheqerin në gjak të gjetheve të mushmollave jo i përshtatshëm për të gjithë. Para se të eksperimentoni me këtë çaj, është mirë të pyesni mjekun tuaj për këshilla nëse është rasti apo jo ta përdorni këtë ilaç sipas kushteve tuaja të shëndetit.